Mi mbrëma star dhe stare ku do ku jeni. I vetëm në Shkodër, po ku do ku ka valin televizioni Star Sport, që transmitohet në Star Plus. Po takohem i pikëri si çdo të hënë në rubrikën tonë sportive, kur ka ndodhur edhe çudia. Për shembull, ardhja e 5A-ve, me në krye Armando Cungun, pa luajtur fare, e kapën një vend. Shkodra ishte në vendin e 7, pa filluar faza e 3. Po pse ishte në vendin e 7? Sepse flamurtari nuk pagoi lojtarët e huaj dhe erdhi gjoba minus 3 pik. Bile rrezikon akoma më shumë. Shkodranët treguan të zgjuar, pikërisht paguan gjobën dhe nuk i hoqën pikët. Armando Cungu e mbrojti vendin e 7 dhe synimi është për më lart. Ndërkohë që një tjetër shkodran Plori sot është në dilemë, është trajneri kandidat për të marrë Vllaznin, është trajneri aktual i Kastriotit, nuk është më në vendin e parë. Dhe ç'a ndodh? Samuel Nika pa luajtur ka dalë në vend parë. Samueli ka zbritur në vendin e 3. Drejt për drejt në këto momente që flasim, për shkak se nuk është paguar, do të diskutojmë me ftuarit e mi në studio. Shumë vite më parë, gati 5 vjet, një lojtar i huaj. Ndërkohë pa unë përkohë prezantoi panelin i cili sot përbëhet jo vetëm nga futbolli, ne kemi thënë këtu në këtë ekran, Mark Kroqi mi mbrëma, përgjigjës i klubit Shumë Sportësh të Vllaznisë. Mi mbrëma. Mi mbrëma. Më ka bërë përshtypje lajmi i fundit, që më në fund Pallati i Sportit këtu në Shkodër mund të jetë pallat kombëtar. Për arsye se nuk i plotëson fare kushtet, pallati, dikur ka qenë një garazh helikopterësh që u shndrua, dhe nuk i plotëson kushtet për të luajtur. Si është puna e këtij lajmit? Kjo nuk është për të bërë përshtypje, sepse në fund fundit të gjithë qytetarët e Shkodrës kanë pasur mundësi me evidentuar një fakt tillë, që pallati i sportit të Shkodrës është absolutisht pallati i sportit më i mirë që ka Shqipëria. Por për të bërë përshtypje është fakti që përmes këtij pallati bëhet presion ministrisë për të siguruar kushte dhe për të ndryshuar atmosferën dhe kërkesat që kanë federatat ndërkombëtare në lidhje me zhvillimin e ndeshjeve. Ne sigurisht i ndihna mirë për këtë pjesë, sepse sportistat tonë stërvitin dhe zhvillin ndeshjen në kushte më të mira se sa shokët e vet. Por është edhe një kërkesë që edhe sportistat tonë të jenë edhe më mirë në nivele në kuptimin e rezultateve sportive, jo vetëm ekipi basketbolli, por tjetër ekipet tjera të cilat ne na përfaqësojnë shumë më mirë se sa po na përfaqësojnë. E dyta do të diskutojmë pak më vonë. Bërë xhelos për futbollin. Duke qenë në çdo rreth të Shqipërisë kemi dy klube, Shumë Sportçi dhe futbolli më vete. Pse mos kemi basketbollin më vete, voleybollin më vete, boksin më vete, se kapitalizmi është më vete? Kurse ne frenojmë në përmjet bashkisë, të gjitha lidhen të bashkia, dikur të shteti. Futbol e futbol. Po, këtë e dinë gjithë. E dinë gjithë. Ashtë sporti ma i shikushëm, prapë këtë e dinë gjithë. Por, e vërtetën që Shkodra ka disa elemente që qytetit tjera nuk i kanë, sepse ka dy elemente që unë e kam theksuar në emisionet e tjera, që ka një popull shumë sportdashës, që qytetit tjera nuk i kanë. Si rëzdat kanë edhe sportista shumë cilësore dhe talenta. Edhe është pak e vështirë më nërtu një skemë ku të përqenosh në një ose dy ekipe, sepse vetë rëzdatet e këtyre ekipeve të detyrojnë që me imshteta sportista. Me gjitha dhe unë thëmë që duhet jetë politikët e bashkisë një shikim nëshë ka shqisë shumë sportsit, pikrisht prej rëzdatet që vetë sportistat kanë. Mi mbrëma Mark Kroqi, mi sere do të diskutojmë në vazhdim, ndërko Paula Jaku, futboliste e Juban Danjës. Paula, Juban Danja është me fort se s'ka qënë, se ka qënë skuadre pare që lindi futboli i femnave, apo përsëri ka një rrje dhe largohen i futbolistet? Mirë mbrëma, falem në esë për ftesën. Juban e po qëndrën, shpresojmë që të vazhdojmë të bëhna më të fortë. Se të pas parasysh që futboll i femnave nuk ka sa të pas shumë konkurrencë, po shohim gjithë një nulje atë konkurrencë, por shpresojmë që ne të ecim me atë shpurca sa kena, me lojtarët shqiptarët tona. Ndërkohë do të diskutojmë dhe me të ftuarën tjetër, një futbolliste e Dhëdorit, Mirsadën.
edhe këtu në Kombëtare ka fashatheme të jashtëzakonshme, por ka edhe një koncept që Kombëtarja mund të luaj pa shqiptar të Shqipërisë, pa Shkodran të Vllaznisë, të Jubandanjës, të Dhëdorit, mund të luaj me shqiptarë që janë jashtë Shqipërisë, plus edhe kosovarë. Si të duket kë koncepti? Mendoj që i gjëja ma duhun është me lujt me shqiptare të Shqipnisë dhe jo të marri me talentet cilat janë rritë jashtë. Normale është që me marrë ku janë matë mirat, por përderi sa kampionati shqiptar për funksionan me vajzë shqiptare, se mas me i marrë vajzë shqiptare me talent që kenë, ose me që mundësi sa kena ne, nuk është se... Edhe Paula, mi mbromi se erdhe në Star Sport sot. Një emër, një gërmë ndanë, personi që da shikoni tani në ekran, nga Albiter, a i mund të ishte ministri jashtë. Nga emri një A me një I, Ditmar Jubica, mi mbroma. Mi mbroma. Dhe po ta kishe Ditmir, do ishe ministri jashtë. Jo, po duhet me nëshu edhe mi emrin. A shtjetër pun pasaj, se nga një njofim për emër. Ditmir, skuadra që mbet, në përgjithësi akuzojnë shumë arbitrat tek ne është një tendencë. Kur kemi parë dhe arbitrimin, për shembull, jo më larkë se Milani me Interin, pikërisht pak shumë në vrik ai trajneri i Interit dhe arbitri i prerë, komunikimi është me atë telefonin që kanë arbitrat, i nxori kartonin e kujt dhe doli jashtë. Dhe Interi u rraf 3-0. Por nuk ishte kjo shkaku i arbitrimit, Interi ka problemet e veta. Pse kjo tendencë gjithnjë trajnerët, gjithnjë dhe shtypi, sulmon arbitrat? Ka niveli dobët është i arbitrimit tek ne? Jo, nuk besoj që Shqipnia ka një nivel dobët arbitrimit. Por, ne nuk kemi asë një nivel në altë futbolit. Besoj që në raport, këto që në raport drejt, skuadrat e futbolit, gjithashtu dhe skuadrat arbitrave, mendoj që në raport drejt. Edhe në fund sezonit, që ose ne do të bëjmë një logaritje, thuj se gjitha skuadrat me favorizimet, dhe disfavorizimet e tyre duhet dalin paka shumë njëtin vend në rënditje. Dhe diskutimet nuk do të përfundojnë asnjëherë, mendoj unë, për sa kohë gjykohen nga njerëzit në çështjet e futbollit. Në rast se do të vendoset teknologjia, atëherë mund kemi diskutim tjetër, që personalisht nuk jam dakord, përderisa futbolli është ka lindur, është rrit nga njerëzit, është zhvilluar nga njerëzit, dhe gjithashtu futbollistët janë gjithashtu njerëz. Mendoj që duhet vazhdojnë gjykohet nga njerëzit. Pavarësisht të situata të caktume, nevojitet një ndihmë. Futbolli nuk është më si ka qenë. Nuk është që një lojtar dikur ka bën 1 kilometër sa të bën 14 kilometër. Gjatë që vën pozitë shumë më të vështirë edhe arbitrin. Por edhe këto është gjetë një zgjidhje deri diku optimale, mendoj unë, duke shtu numrin e arbitrave, duke shtu më shumë sy që kontribuojnë në zhvillimin e ndeshjes dhe po shohim që janë eliminuar shumë gabime. Larg syve, larg mbretit. Pikërisht mendojnë që federata duke qenë në Tiranë, jo në Shkodër. A mendojnë që federata mund të jetë në Shkodër? Jo, sa mendojnë? Jo, mund të jetë në Shijak. Mund ta kishim. Mund të jetë në Durrës. Mund ta kishim menduar më përpara nëse Shqipëria do të kishte qenë në pozitë gjeografike që ka pasur më parë. E di pse ta bëra këtë pyetje sepse edhe një arbitër u ndan stemat e UEFA-s nuk pash një Shkodran, por në fund fare pam një vajzë që punon në rend në polici, dhe këtë pyetje e kam bërë drejt për drejt në këtë studio edhe Bujar Pregjës, e zgjodhën se një fëmir prangat dhe arbitrat bëjnë kaq gabime sa kjo vajzë shumë delikate mund ta filloj korrupsionin pikërisht duke vënë prangat një arbitri të keq që shkatron një ekip. Nuk besoj se ka lidhje me prangat, futbolli nuk bën pjesë në këtë dinasti ose në këtë formë që ne diskutojmë. Futbolli është një lojë e cila ka për qëllim solidaritetin dhe socializimin e njerëzve, jo ndamjen, sikurse ndodh këtu te ne, por kjo vjen si pasojë e nivelit shoqërisë tonë. Gjatë që reflektohet edhe në sport. Jam fal, po. Është i majt futbolli. Është i majt. Megjithëse luhet djathtas. Shumë social. Se hyrsa për shembull lund me djathtën, por golin e ka bërë me të majtën duket me Gjermaninë. Mi mbroma Ditmar Jubica, mos e ndroj emrin. Mos u bësat. Arbitër Ditmar do mbetet gjithë jetën, ndërsa qoftë edhe ministri jashtëm ka një afat 4 vjet, 8 vjet dhe nuk jema. Mi mbrëm Alban Volumi dhe mi se erdhe në Star Sport. Mi mbrëm Apiro. Kam filluar seleksionimet. Seleksionimet që fillojnë 8 vejlit. Ju punoni një trajneri grup moshave. Mendon që seleksionimi është ideal?
masa normale. Apo punohet gjithnjë për seleksionimin? Është masa normale. Thelbi i komplet të procesit stërvitor të një trajnet, një ekipit futbolit, është normalisht seleksionimi i lojtarëve për zgjedhjet e tyre, që ti shërbejnë ekipit ku punën, po ashtu kombëtarës, sepse fundi fundit ajo është edhe koka e piramidës. Është e vërtetë që Federata ka bë një organizim të seleksionimeve, në fillim me ka mesadioni ka bë jashtë shtetit, pastaj këtu në Shqipëri. Shpresoj vetëm tek serioziteti dhe drejtësia e këtyre personave në përzgjedhjen e lojtarëve. Unë më lart se sa sot kam marrë vesh që një lojtar që është e Ajaxit, unë fola edhe me Hysen, nuk është përzgjedhur, jo se duhet i dal zot ekipit tim se çdo trajner kështu do të flasin. Por unë kam kënë vetë dhe sinqerisht jam zhgënjy në mënyrën se si këto i përzgjedhin, gjithsesi unë nuk aludej për trajnerin sepse dihet se kush është trajneri i kombëtarës në krahasim me mua ose në këtë rol ku jam unë, por kështu që nuk mundem të me kenën drejtësia. Drejtësia normalisht është ai, drejtësia normalisht është ai staf që është vendosur aty, por sinqerisht them që t'i japim efekt punës tonë. Dhe të kemi dëshirë me punu, duhet të funksionojë drejtësi dhe pastërti, sepse për nësh nuk po kena dëshirë më as me punu dhe nuk po dim se si... Alban, ndikon kjo Akademia Ajax, ai që ka përzgjedhur ndoshta është kundër Ajaxit të sotëm, nuk, jo Ajaxit të djeshëm famos. Pino, nuk ka lidhë Ajaxit, pa marrë Shkodrën, pa marrë një oblike. Jo, mi fjala, i sa dëgjon Akademia Ajaxit. Një lojtar i cili, në, po të studiojmë në Gjermani, i cili doli kampion e botet, po të lexosh formimin e këtyre lojtarëve, Lam, i cili la Sportin, po ta tregojnë hartë edhe vendin ku është, ty nuk të shkon mendes se në çfarë krahinet është. Por përzgjedhja që bëhet atje është perfekte. Gjithnjë do mbetet atë dikujt. Alban Volumi më mbrëmë më sa erdhe në Star Sport. Mirsada Skutina. Një mbiemër shkodran duket apo? Jugoslav. Jugoslav, dikur për një këngë jugoslave fluturohet gjithë fisi. Bësh dasma të dielën të në mishin jashtë Shkodrës. Futbollista e dhëdor. Mirëmbrëmje. Dikush më tha që je edhe kandidate dhe ke qenë pjesëmarrëse në kombëtarin U19 dhe nuk e di s'ta lexova emrin te Altin Rakli, te kombëtari e madh e femrave, e vërtet? Është e vërtet. Kam 3 vite pjesë kombëtarëse e femrave U19. Nuk më ka ardhur ftesë për Altin Rakli, kombëtarës të madh e femrave. E gjatë që e pritshëm më mardh, por nuk më ardhi. Ju mendon se kombëtari futesh me mik, futet me një telefonat, por më tepër një mendim, Mirsada, sa për fillim, në qo se komtarja është shkrujtur këto ditë në shtypin sportiv, do të luaj atë që a bëra edhe Paulës me jo shkodrane, me jo shqiptare, por me shqiptare, me vajza Kosovës e të tjera e tjera. Mendoj që kjo është rruga që duhet shkoj futbolit femrave? Absolutisht, jo. Shqipëria ka talente shumë të mëdha të futbolit femrave, të cilat janë shumëta, cilat nuk janë ftu edhe më vjen shumë keqë. Përse nuk janë ftu. Shqipëria është e shqiptarëve. Mirsada Skutina, më mbrëmë më se erdhe në Star Sport. Ysen Zmijani, më mbrëmë. Më mbrëmë. Jo Zmijan, po një cung, arriti të bëj një hapjet mrekullueshme, unë e thasht edhe pa luajtur vendi 7, por me Korçën, pikërisht skuadrat paktën aktuale më e mirë në Shqipëri, fiton një 3 pikësh të çmuar dhe synon për më lart. Çfarë ka ndryshuar te vllaznia? Pa atyre 5 A-ve që unë i di në bord e tjera, një interesim më i madh edhe i bashkisë, një interesim më i madh e njerëzve që dhan 5 milion lekë, duket mos gabojmë, pa thënë emrin fare dhe u ndan, ndoshta ishte pak binte në sy, mas ndeshjes duke ndar lekët e tjera kur është ekip. Mendimi i Zmijanit? Kjo është amatorizmi që është, se sigurisht që ato kanë një zërf, ato kanë një konto bankar, ato kanë një, i fjallë dhe ato kanë në shtanë dorë, me fjallë pa në, si gjithë do gjanë që jesë këtu, me fjallë, i fjallë me amatorizin, ma nepë në dorë, t'i shpërdaj... Me thesë të nëmëru bekët, me kështu, me fjallë nuk ka shpërësionëri, dhe me shkurtimisht edhe e kanë patë të tjertë, kjo është aja edhe ma keqe. Në gjithë atë, bravo qoftë ati që i shpërblej, nështë edhe shkëndia e bashkisë, me fjallë, nështë ishte ajo që edhe nismin e parë. Duhet me thonë bravo i qoftë me fjallë për pagesat, që është skandal për mu për menë. Në gjithë të kjo është futbolit, kjo është bashkia, kjo është që i ka kenë me fjallë mas nisën, se pa ka rëndësi që kjo pa nëpë diqka me fjallë një shkëndi që unë jam e predispozu me përmenimu futbolin.
Nëse ne kur shkojmë te profesionalizmi tek Armandoja, unë kisha thënë që puna ti nuk është e njëjta me fjalë me ato që kanë kaluar përpara. Ky ka nisme me nga ana profesionale, nga ana reporteve, nga ana shumë gjëra, pavarësisht se ka mangësina, po diskutojmë sepse edhe cilëtiti nuk është ai kurs. Por unë kisha thënë që ka punuar shumë mirë, ka një unitet, ka një gen futbollit, ka një pench që unë jam këtu, megjithatë këta janë ato ndoshta iniciativa edhe e stafit që për të bërë diçka, edhe pa diskutim ato të bashkisë ose ndryshime edhe njëra tjetër. Ishte zmiani më mbrëmë mirë se erdhe në Star Sport. Mirsa të nqosën do them tani, çfarë di ti për shkak për sportin në Kosovë gjatë kësaj jave? Di? Sporti Kosovë është i. Jo, përgjithësi për rezultate konkrete. Jo. Jo nuk di. Po ti Paula di gjë? Atë le ta mësojmë lidhje të drejtë për drejt. Tani për tani më vonë do jetë në Skype, ndoshta ditën në vazhdim me Gani Kosumin drejt për drejt te Radio Televizioni i Prishtinës. Gani Kosumi më mbrëmë. Mirëmbrëma, faleminderit. Atëherë cili ishte premtaria sportive gjatë javës që u mbyll në sportin e Kosovës? Ndonë se jemi në sezonin e dimrit, ka paksa aktivitete sportive si dhe që të jetë në shkoqitëm disa prej tyre. Fillojmë me kickboxin, fituesi trofeut të tretë për kujtimor ndërkombëtar në kickbox Besim Kabashi është që është mbajtur në Prishtinë, është përfaqësuesi i antarës Kosovës Dadan Mendjiçi. Në këtë turne kanë marrë pjesë përfaqësuesi nga Malit, Shqipëria, Kroatia dhe Mikpritësi Kosova. Në karate, Federata Karate së Kosovës në një ceremoni solemne të mbajtur në Prishtinë ka shpallur më të dalluarit për vitin që lën pas. Epiteti karateistit më të dalluar i ka takuar për fasusit të klubit të karatesi po në të Prishtinës Albin Karaci, që është në mesin e 4 karateistit dhe më të mirë të Evropës. Futbolist Salës Gjakova është fituese turneut kupe e qyteteve që u kushtohet dëshmorve të kombit Hakim Zeynullahut dhe bashkëlujtarët e ti. Këtur ekipi i Gjakovës ka mundër ekipin e Podujevës në finale me rezultat Podujevën me rezultat 13-6 dhe së fundit kemi edhe dy informacione që kanë të bëjnë me atletikën dhe notin. Në Gërmi të Prishtinës është zhvilluar krosi i bardh ku pjesëmarrësisht 70 atletë nga klubet e Kosovës në disiplinën kryesore për të rritur. Fitues kanë dalë Donika Bujupi e klubit olimpiku të Istokut, kurse për meshkuj i pari doli kushtrim Kelmendi i ekipit për Kosova. Dhe krejt në fund, një informacion që ka të bëjmë me notin, është mbajtur kupa mbarkomtare kushtuar herojt Zahir Pajaziti dhe bashkëluftarve të ti Edmond Hoxha dhe Hakif Zeynullahu. Pjesë marrës ishin 120 garus nga Kosova dhe Shqipëria. Fitues i këtij trofeu është e klubi Notit Termopan nga Prishtina, kurse më të dalluarit janë shpallur antarët e këtij klubi Flaka Pruthi dhe Laurit Muja. Këto ishin disa nga informacionet që shkoqetëm nga. Dakor tani, lajmi joni fundit është më në fund më 29 mars në stadiumin Modern Loro Boriçi në Shkordë do të luhet një takim miqësor i ekipit ton profesionist, akoma nuk caktuar skuadra. Lajmi mirë. Naturisht lajmë mirë dhe për vllaznin dhe adhurues të futbollit në Shkodër, sepse një kohë të gjatë është pritur inaugurimi i këtij stadiumi që do të jetë me përmasa evropiane dhe mendoj se edhe Vllaznia ka marrë veten me fitoren kundër Skënderbeut 1-0. Mendoj se adhurues të futbollit në Shkodër dhe në përgjithësi në Shqipëri nuk do të ndrojnë për suksesin e Vllaznisë. Në fund, në fansat aty në Prishtinë, se ti jeton në Prishtinë, janë për Vllaznin, për Skënderbeun, për Partizanin, për Tiranën, për Tërbunin, për çka fanca është aty në Prishtinë? Po, në përgjithësi ka fancat e skuadrave të ndryshme, varet e shumë futbolistë të Kosovës luajnë skuadra të ndryshme, mendoj se nuk mund të orientohemi se cila skuadrë ka më tepër fanca. Qartë, dhe me një fjali, këtë javë që vjen, formacioni Armando Cungu do të luajë në Durrës me Teutën. Fiton? Mendoj se një barazim i Vllaznisë do të ishte i mirësuar në momentin e pikërisht, sepse Teuta ka një ekip mjaft të mirë si vjet dhe një pikë e fituar ndaj Teutës do të ishte i mirësuar për Vllaznin. Faleminderit Gani Kosumi, ishim drejt për drejt me Radio Televizionin e Prishtinës si çdo javë, do ta kemi në Skype javën e ardhshme për informacionin sportiv në Kosovë. I kthejmë tani edhe njërë Mark Kroqit, pikërisht objektivat
në vitin 2015, tani është faza pregatitore për të filluar kupën e Shqipërisë, ku tashmë dihet volejbolli i vajzave është në gjysmë finale, basketbolli skuadër potente, është skuadër që pretendon për të ndjer për dal kampion, po kështu boksi, nuk e di, çfarë sporti nuk ka cilësor të në shkollë do marrë, se gjithë janë cilësor. Qitja për shembull nuk ka. Qitje me Granan Kos. Helen Kus. Kalume. Ose mundja është cilësore, po ka. Më tregon diçka për objektivat e 2015 u plotësuan dhe çfarë pretendojnë këto skuadra? Janë me pak fjalë, janë 13 disiplina sportive, 7 janë kampion. Nuk është pak. Qartë. Është klubi që ka absolutisht më tepër disiplina sportive. Është klubi që është bashkë me Dinamo, Tirana, Partizani, Elbasani bashkë, nuk bajnë sa bën klubi Vllaznia, ekipe. Qartë. Klubi i dytë mës nesh është Korçë me 7 disiplina sportive. Pra është një klub i cili ka shumë disiplina sportive për ato që unë parashtrova më parë. Sigurisht që 2015 ka pas arritje, ka pas arritje më tepër se sa 2014. Sikur se jemi të bindur që edhe 2016 do të ketë më tepër arritje se sa 2015. Tërsi fillojnë kampionatet e lojëve me dorë, ku me shumë interes priten dy sporte, pritet ekipi i basketbollit djemve edhe ekipi i voleybollit djemve. Kë do të kena shansin që të kena, mendoj me shumë shpresë, edhe dy kupa rubrikën në Shkodër, finalet. Ekipi basketbollit djemve dhe ekipi voleybollit djemve. Sikur se ekipi i atletikës ka risarton të atit garët, ekipi boksi përgatitet me aktivitetet nërkomtare, pra ka mjaft aktivitetet ku pjesa ma madhe janë Shkodran, dhe në këta aktivitetet nërkomtare absolutisht që peshën kërësore e majnë Shkodran, janë litarët ma të kërkum që ka Shqipëria, të regu Shqiptarë. Do të që shpesojmë që të majmë nivellet dhe të rrisim ata. Kam vore që dhe vajzat e volejbolit janë gjusë finale. Basketbolit. Jo, dhe të volejbolit. Për femra dhe mund t'jenë finale? Është një moment që ekipi vajzat e volejbolit nuk e ka pozitiv. Shpresojmë që të rriten me ditë në vazhdim. Urojmë sigurisht që edhe ato të rriten. Por fokusimi jo në është që t'jemi me realist, që t'jena të kata sportet që knashin opinionin publik. Që i prejtë me shumë interes. Këto ditë... Dhe të shifni me garancit plotë që i palatë e sportit do tjetë plotë. Aqë më tepër që është dhe një Amerikan, por nuk e dije, nuk kam mësuar Shqipën, e morë mësova nga emisioni i kaluar, ndërsa ambasadori Amerikan mësoj Shqipën, pas ta u bë ambasador. Ambasadori Amerikan e kam mësu me zërë. Jo, në regu, po këtë Amerikani do t'i bëjë në kurs Shqipë, imagino tani dalje i t'i direktu në studio dhe e marë këtu pa përthys. Është gjë e bukur. Ky amerikani, sa do dikoj tek? Jo, do të mësoj anglisht. Jo, shqiptar di. A, ju se nuk ka shqiptar që nuk di gjuhën. Ti mbrapa më mësu amerikani shqipen. Duhet që ne të mësojmë anglisht. Shqiptarët po mësojn shqipen gjithë botën, kjo të garantoj. Shqiptarët ka një vend në botë që mos mësojn shqip. Shqiptarët kanë një problem. Në Francë të garantoj tani për shembull në finalet e Francës, tre çerekë të Francës do mësojnë shqipen. Shqiptarët ka një problem, që nuk dinë mirë Shqip. Do të vazhdojmë një emision tjetër të kolegu jonë që do api i cikl 3 për gjunë. Kalem tani tek futbolli, për një moment le të ndjekim rezultatet e javës së 19, regjia tabelën, Partizani 2, Laçi 0, mori haku një javë më parë për kupë. Flamurtari 1, Teuta 0, Vllaznia jonë 1, Skënderbeu, Super Skuadër 0. Kuksi 3, Bylisi 0, Tërbuni 1, Tirana 3. Mas të rezultateve, tabela është e tillë në klasifikim, kur kemi dy skuadran me 23 pikë, si që shikoni. Teleshikus inderuar i Star Sportit, Skënderbeu Partizani 23, Tirana 32, Kuksi 31, Teuta 30. Tre skuadra që luftojnë të paktën për momentin për vendin e tretë. Laçi mbetet në vendin e 6 me 25 pik, rritet Vllaznia në vendin e 7 me 18 pik, 7 pik larg Laçit, 2 pik larg Flamurtarit, që ju zbritën 3 pik për mos pagesë të një futbollisti në kontrat, Bylysit i parafundit me 13 dhe Tërbuni me 11. Java e ardhshme, Alban kemi këto përballje për javën e 20, Bylysi me Tërbunin, Alban me një fjali, Bylis Tërbuni. Mendoj që
si është ekip i cili ka investuar shumë. Jo, më thuj direkt që mos mbyll. Mbyli si, mendoj mbyli si fiton. Fiton. Mirsada Teuta Vllaznia, Mirsad. Teuta Vllaznia. Shpresojnë favor tonin. Favor tonin. Ndërkohë, Paula, kalojmë te Partizani Flamurtari. Nuk mendoj që duhet më diskutoj Partizanin. Ashtu mendon ti, ha? Ndërkohë, Ditmar Jubica, Skënderbeu Kuksi. Nuk mund t'jap një opinion sepse kam konflikt interesit. Këtë nesër mund ta xhikojë javën që vjen, kështu që s'mund t'jap një opinion. Atë, kjo është perla e përgjigjes, ha? Konflikt interesi. Ku ne kemi edhe në instanca më të larta super konflikt interesi. Masa ka interesin për me shku të kemë nesër, ndoshta që thotë? Ndoshta rritet pazari, se ne kemi për shembull Mark Kroqi Sigal, ai që ka Sigalin, jo, është tek ne presidenti, po aksionet e tek e ka të Sigal Prishtina. A nuk ka konflikt interesi? Po lësh kjo punë biro. Atë. Jusen Zmiani në përgjithësi për këtë javë që vjen, por le të kalojmë te një analist që un jam këtu, por kemi gjithë ditën që punojmë sepse televizioni është frut i një kolektivi, emrat të cilët ndoshta nuk dalin fare. Ne kemi punuar çdo ditë, çdo ditë punon televizioni Star Plus. Le të shikojmë tani një analist të ulqishme për takimin Vllaznia Skënderbeu. Kur fillojmë me të parën, ku kemi 2-3 njerëz në fund fundit, Hysen Zmijani ti e di shumë mirë që një skuadër përbohet cungu i Vllaznisë dhe Josa, dhe kjo ka qenë ndeshja e 3 njerëzve. Nuk jam për atë një gjetje mediatike, nxënës si ja kaloi mësuesit sikur jemi Chelsea, Manchesteri etj. Si e pat këtë përplasje të trajnerët? Unë tham që aktualisht nështë janë trajnerët më të sukseshëm. Sigurisht të kupat Europës nështë a kanë kanë trajnerët më të sukseshëm. Sigurisht që të është nështë Vllaznia nuk e ka nivelin e kurs, por Vllaznia dominaj. Pa më varsisht nga ana lojse, po ta nisim nga ana kualiteteve, po ta nisim nga ana veprimeve në lojë. Një atje, janë dësa gjana me fjallë që duhet me spjegu shumë për Milan. Me gjitha dhe, unë thamë që Armandoja ka punu shumë mirë dhe ka një unitet dhe ka pas edhe një shansë. Armandoja, që pagat u pagunen, edhe me kontratën e ti, edhe me vlerat e tia, edhe me propozimet e tia. Me sot në shkume të këfaza pregatitore që jala bashkia, me fjallë, kanë kënë dy gjana, që thamë që i kalon një farë garanci e të armandë. Dhe ecim shpejt me ritëm, se sport është ritëm, Mark, ritëm, e shikojmë për shemu që unë e pash nga java e kaluar, ka filluar të bëj skema. Në këtë moment dhe kemi një gol skeme, po është i pa regut, si duke të ishtë a i para goli, që e erdhëm të goli, ky është rasti ku Bardulla merr faull dhe është shënuar nga Cicmil, i cili ngrihet me kokë, por pozicioni është i dukshëm, Mark jashtë loje. Është goli i parëllë, por mund përqeu skema. Shikoj. Skem e bërë në stërvitje dhe realizuar në lojë, pavarësisht nga i pozicioni jashtë loje. Për të një fjerë nga ana teknike, më falë Mark, se ndoshta po shkoj tek ai. Jo, se të zanati jotje. Po ta shohim te arbitri dhe po ta shohim nisjen e topit, është shumë i dyshueshëm ofsaidi. Mos më thon që nuk është ofsaid, Cicmili. Jon, po nëse shohim në vit të drejtë, ja shikoni. Po. Janë vetëm dy shefi ku është Salihi këtu. E nuk e kam. Një mendim thjesht, mendim. Po jo si Shkodrana, si. Topi duhet të kapet në një kam tjetër për me dhënë një vlerësim më të saktë. Këtu duket për hapsajt, por në momentin që vjen topi nuk shof lojtarin që shkputet. Alban të garantoj që kur Star Sport të merë transmitimin direkt, live, do shikosh 100 kamra, do të shikosh shumë kamra dhe kemi për ta bërë. Sot ne varim nga kamrat e tjera në Shqipëri. Këtu duket hapsajt. Ndërkohë tani vim te goli, atë e Marku, dëgjoj njerëz mian Markun, Alban, Mirsada Markun, ky është goli i cili vjen mas një minute mas të golit anulluar, një aksion shtupina dhe Kalaja finalizon. Ky është aksioni i cili përfundon në rrjet. Unë pata fatin që me pa neshën në stadion. Edhe... Më falë, në stadion, ishte fusha sportive Reshit Rusi. Po stadion është e, për masave të vogla, po stadion është. Po jasë presion standarde të vogla. Po është kasolle për para Lora Borici që është gjigant. Po pa e vem kasolle, pa e vem. Qërë, nego, mirë. Rëndësi pa që i plëcënë të kushtet minimale për të zhvillu një neshje. Edhe
duke mos bë rolin e ditonit, sepse nuk kam se si me bën, se janë zotni e tjerë këtu. Unë kam vërë e të kjellëneshe një element që i ka më mund vaznis, dhe që i po e majti këtë element, vaznia vetëm suksese ka me pas, dëshirën për lojë. Pa pas, unë i nëshimi i ministrë Skënderbeut edhe i vaznia që ishte thjesht dëshirë për lojë. Vaznia kishte një dëshirë të jashtë zakonshme për përfitore, për ta marrë të tretë. Me një formacion shumë atë dobë se sa Skënderbeut, por ama bani diferencë dëshirë për lojë. Si thoni ju italian Pirro, Grinta. Do të dëgjojnë e shkodranëve, ne italianët flasim shumë mirë shkodranishte. I kemi mësuar. Grinta, grinta, është elementi kryesor në sport. Paula, për këtë gol? Mendoj që i morën forca kur u anullu goli më përpara dhe fillu në të mendu që ne kena mundësi me bë gol pse ja mas me shku. Ku kalaja... është një aksion i nisur nga mesi fushës. Po them skem. Edhe që ndërmori se hiç duke se probleme të mëdha me këtë golin. Edhe duket që është edhe në ndërsimi i Skënderbeut. Goli shumë i bukur, por ndërson me shumë i shpejtë, sigurisht që na me shtëpinë duhet ta shfrytëzojmë atë eksperiencën e tij dhe shpejtësinë e tij duhet ta shfrytëzojmë. Por sigurisht që për sëri bamunis nga ana teknike, sulmi është i fije i vakt, duhet një referencë. Do diskutojmë në analizë. Ditë mirë pikërisht pa interes konflikti interesi. Aksion goli Aksion goli shfrytëzonin, mendoj se shfrytëzonin shumë mirë një vendosje të gabuar të mbrojtjes së Skënderbeut, edhe konkretizonin me gol. Kishte edhe 2-3 raste të tjera, 2-3 mundësi të mira që mund të shfrytëzoshin dhe mund të përfundoshin gola. Siç ishte një rast tjetër i Kalas apo rasti i Cicmili që me një vendosje më të mirë mund të shohin një rezultat tjetër. Atë le të vazhdojmë reparte, pikërisht Arlindi Turi, kemi punuar gjithë kohës edhe me Fationin, le të shikojmë me pozicione, Ysnes Zmijani do të filluar me portierin Dragojevic, i cili përrit zvërtetës në pjesën e parë nuk ishte punë fare. As ky, as Shej. Shikoni, del minutën e 55 del nga porta dhe bën pritjen e parë. Pastaj vinte një rast ideal, ky rasti këtu kur kishte Alaat shans shtyllën. Megjithatë e bëri Ysmeni, shikoni, ka goditur topi, mund të ishte gol, por ndoshta mund ta priste një pritje spektakolare. Pastaj dele grushton dhe në fund një minut para takimit Dragojevic prej gjuajtë nga larg të radhas dhe në qovë se pre dhe nuk pëson gol, Vllaznia fiton. Kjo është momenti fundit kur ai ka pritur në pozicion. Në përgjithësi, Alban Volumi loje Dragojevicit? Shumë mirë. Unë vlerësoj minutën 10. I sakt në veprime, pavarësisht rasteve që Korça nuk i pati të shumëta. E mendojmë Korçën gjithmonë ekipet që kemi pa në Euroleague, një ekip i cili krijon raste shumë, ka volum lojet, ka freski fizike, është tepër kreativ. Në marrëdhëniet në sulm është ekip perfekt, të paktën duke menduar gjithmonë krahasimin me Euroleague-in, por në dy ndeshjet, si për kupë, si për kampionat, më zhduk një ekip që nuk ka pasur një nivel të madh me ekipin e Vllaznisë. Skutina është mbiemri që shtua në studio, më tha mbiemri Jugoslav. Dikur ky portier do ishte luetri me Jugoslavin. Si të duket ky portieri ish Jugoslav, se tani Jugoslavia është e shpërbër. Përsoj përkajt neshes... Portieri, Dragojevic. Në pjesën e parë ishte... Nuk ishte pëthuj se... Spektator. Po, spektator. Pjesën e dytë ishte i pozicionum si që duhet dhe bërë pritje si pas meje spektakulare. Kalojmë të mbrojtja, fillojmë analizën me mbrojtje në shpika me fort e cungut në këtë, pikërisht Cicmil, ndërko Vrapi janë të qetë, por i ndimuar nga dy ansorët, kam parasysh Arbrin edhe Markun, është një mbrojtje, Zmian ka ndryshuar dhe për thusë këta lojtarë janë për mënyra si ka përgatitur cungu dhe shikojmë rastet në mbrojtje, kur Arbri ka larguar me kokë topin e parë që vinte drejti. Pastaj shikojmë një Vrap të qetë, shumë të qetë, është një lloj trajneri në fush, një mbrojtje që dita maj topin, shikoni Marku, ka kaluar topi direkt nga mbrojtja, fillon të kundër sulmi. Sepse dhe Cungu ka pranuar që në sulm Vllaznia nuk ka gjetur më atë, nuk është ajo skuadër ideale, që ka portier ideal, mbrojtje ideale dhe tjera. Shikojmë të mbrojtja, shikojmë, Vrapi largon këtë top me kokë, kthehet prap topi, prap Vrapi. Lojtarët janë në pozicion, markojnë çdo fanell të bardhë, kthehet përsëri, prap Vrapi i qetë. Do të thonë,
jep siguri dhe dy mbrojtësve që bëhen ashtu si dikur ti zmian. Arbri sulmonte nga e djatha, ka një sulmet si dhe Marku nga e majta. Duke ndjekur pamjet, si të duk mbrojtja në këtë takim? Ke kalu komentator edhe herë. Jo, vetëm nga të moj, bile plas pak si shumë. Ja, ma tha dhe Marku të veshë, ma tha dhe tjerët. Ashtë një solidaritet në që atë mbrojtje, sigurisht me vrapin. Ndërkohë regjia vazhdon me film. Me vrapin është stabilizu mbrojtja dhe tham që një me eksperiencën e ti dhe Cismili ka marrë sigurinë e ti. Sigurisht dy anësorët po punojnë mirë, nuk e kanë atë cilësinë këtyn e dy qendrave, por punojnë shumë mirë dhe sigurisht që edhe Armandi ka thënë që nuk kërkan tepër prej tyre, sesa kërkan një mbrojtje solide. Po të nisim te mezi i fushës, sigurisht që mungon një lider, mungon një ustallar në mes fushës. Sigurisht që janë është mes fushës që ndoshta mund të vrapojnë më tepër sesa gjithë. Por do të them që nga ana e cilësisë, nga ana e këtyre, them që duhet me punu i fije më tepër, duhet me keni fije më qetë, se sigurisht që Armando e panë, po janë pa të qetësinë, po këta vetë sigurisht duke pas parasysh se ke kurshën përpara dhe emocionet edhe cualiteti i tyre të bën ndoshta edhe më humbë edhe më pasi më thjesht. Por unë kisha thënë që kanë bënë një ndeshje shumë të mirë me një sulmë fjalë që një sa i kërkohet ka bën se nuk kërkohet me fjalë tek sulmi për me bën dy ose tre gola se nuk ke pikë referencët. Kaloja ndoshta nuk është 100% tek roli i tij, por ai e bën punën e vet sepse unë kam shkuar më pa dhe stërvitje, sigurisht që jam disa gjëra që unë i pash në fush, që edhe dy futjet e Çinarit me fjalë që janë perfekte, por ishin pak me vonesë, ndoshta pasimi ose që dolën hapsajt. Ata janë ata ai perfeksionet që ne shohim që ka bërë progres kjo skuadër. Alban, shikoj edhe Çinarin, edhe shtupina e fillojnë te mbrojtja, te mesfushi dhe pastaj Cungu i beson shumë kundër sulmit, edhe sjell, sepse po mos të psosh në fund fundit merr një pikë dhe po të shënosh si rasti me Korçën merr 3 pikë. Armando e kishte zgjell taktikisht lojën njerëzakonisht mirë, e din forcat e ekipit, e din se sa mund të marrin kjo ekip, ku mund të shkojnë ekstremitetet e këtij ekipit. Po tash e kosh edhe ndeshjen e kupës, edhe ndeshja e kampionatit është e njëjta vendosje, njëjtën stil loje. Armando e dëshiron që të jetë sa më ngjeshur raport njëri me tjetrin dhe ekipi të jetë tepër cinik, pra të shfrytëzojë një ose dy raste për të marrë maksimumin. Normalisht nuk e ka gjithë dhe Korçën në ditë e më të mirë, po neve nuk ne intereson shumë forma fizike e Korçës. Një ekip i cili ka lutur thjesht, përveç kësajt, aja që më ka bërë për shtypje shumë, mund t'jesh ekip cynik, mund të rështohesh në mërëtje, por në momentin që na kishim topin, kishim një vetbesim të jërzakon që më arrishim e nërtu aksionet, nuk e hupshim topin shpet, i nërështohesh aksionet logikisht te për sakt, dhe kjo bani që Vllaznia të guxonte edhe në ata pak raste, të guxonte, por me tepër qartësi. Marrë vetëm një pyetje, për shembull, edhe kur fiton Vllaznia thuhet Korça merret e tjera, siç kanë thënë dikur për Tiranën e Monte Kuksi e tjera. Ndoshta ka njëherë paneli harron që Vllaznia fiton dhe nuk merr me Vllaznin, po merren pse humbi Korça. Mos them pastaj te ne gjejm kutima të gjilpërën të kashta, po sikur ai Josa ka qenë me Vllaznin, sikur ja la dhe në Shqipëri çka nuk thuhet, çka nuk thuhet. Fitore merituar e Vllaznisë. Ja, po sjeshe, nuk ka nevojë për përgjigje. Më fat një më turi. Lutem Piero, mos na bën këtë panel shumë serioz në bisedë, mos na vjen në bisedë urbane. Jo, nuk ulim, them. Ka bisedë urbane. Ka fjalë, jo, po ka fjalë, pa ne ta ai. Ne nuk merremi fare me Korçën, le të bëj çfarë do i Tirana. Vllaznia meritoi fitoren. E ka super merito. Super merito. Ndërkohë Paula, nëse do thosha publicitet apo reklam, çfarë do zgjidhje? Njërin vetë. Po njërin më thoj. Publicitetin. Po ti më thua publicitet. Japim të dyja. Vazhdojmë tani drejt për drejt në rubrikën sportive në Star Sport. Kalojmë tani te sulmi, thash nuk është akoma objektivi një sulmi fuqishëm, shikojmë momentin Çinari në dy herë në fillimin e sulmit ka dalë në pozicion offside. Ky është rasti i parë. Alban dhe kjo rasti tjetër po kështu? Çinari, unë një fëmir, lytarë cilin unë e kam pas qysh me moshat. Këto vertikalizime, i një fjerë zakonisht një këto futjet, ka shpeci, lytarë i cili është si në mërëgjë, si në sunë.
Noshta aty duke kenë ditëmorën aty noshta le të rol edhe një kam, po të jetë, domethënë nuk mundesh të shënosh gol ose të delsh para portës. Albitet kanë vepruar mirë në të rastit, pavarësisht se ne do doshim që ata edhe të gaboshin, por qenari është tepër i rrezikshëm, sidomos kur lehtë në krah. Dhe shikojmë dy mbrojtësit anësor, është fjala për Arbri dhe Markun, bëjnë iniciator të shkatrimit të sulmit Korçar dhe ndërtimin e sulmit Shkodran. Si në rastin e Arbrit, në krahun e djathtë, ashtu dhe në krahun e majtë të Antonio Marku. Tu kemi një rrofeshat të kalas brenda zonës. Arbri është një litar i cili ndihmon shumë në fazën sulmuese, më thanë drejtën. Jo se Marku nuk e realizon, po është shumë më i matur në veprime. Marku arrin me rritat stabilitetin në mbrojtje, ndërsa Arbri është një lojtar që për mua më pëlqen jashtëzakonisht shumë, sa në mbrojtje, ashtu në sulm, e interpreton shumë mirë sulmin, po ashtu vendoset jashtëzakonisht mirë edhe në mbrojtje. Për mua është një lojtar shumë i gjetur në blemjet që ka bërë ekipi Vllaznisë. Ditmar kemi dy kartona të verdh, pikërisht nga Krymi, kartoni i parë minutën në 19 për një ndëlyre, do të shikojmë tani, dhe në fund fare Sefa, një lojtar profesionist, i cili për vonesë të lojës mori kartonin e dytë që nuk do të luajnë në Durrës. Ky është rasti i kartonit të Krymit, dhe komenton Ditmari. Mendoj që të arbitrat bënë një punë mirë këtë ndeshje, jo se kishin shumë detyra për të gjithë, por edhe këto dy raste që ju keni veçuar, tregojnë që nuk kanë pas shumë punë për të bërë, por edhe ato punë që kanë pas për të bërë kanë realizuar mirë. Prandaj mendoj që ka vepruar drejt arbitri në këtë rast. Thuhet, Paula, që trajnerët luajnë në momentin e fundit, kur kemi shembull negative dhe nga kombëtarja, e dizmi janë shumë mirë, që ne kemi ngrënë gol minutat e fundit. Dhe aty luan trajneri. Shikoni që ka bërë taktikisht ndrimet, janë vonesa në loja, për kur rezultati ishte 1-0, ka ndruar Kalan me Ametin dhe Shtupinën me Pjeshkën. Pra, i majti deri në fund, ky është ndrimi i dytë, më parë është ndruar Kalaja me Ametin, Kaloja bën një gol dhe duhet i napim atë moralin dhe duart trokitet, pa diskutim, dhe Shtupina me fjalë që e dha topin dhe duart trokitet dhe i nepet i farë moralit ose i farë. Kja është aja që diken do të qitë prej lojet nga ana e vonesë, nga ana profesionale, se ajo është për vonesën, por unë kisha thonë që janë ato ma tepër për nëzjarë këto që të duart trokitet, se sa nuk ishën në forme tjera. Ndërko, Alban kam dhe një moment delikat, kur pikërisht bie i flamur i këndit, dhe shikojmë tani, arbitri ndalon lojnë, dhe duke qenë një fush jo shumë e gjerë, kështu ky është momenti, dhe shkon pikërisht punojnë si fushës. Pjesë e lojës. Edhe në ndeshjen Atletico Madrid Barcelona, në qo se ju e keni pa, u thy flamuri dhe normalisht zëvendësohet. Nuk më përbën nej lem, janë pjesë lojës. Aja që t'vjen mirë këtu është që është për me pa, është lufta dhe grinta, ashtu si që tha edhe presori. Sepse vetë fakti që e një këto për ndiretje dhe rezikon, sepse edhe nështë e një kavilja, po një gjuj vendosën kështë që mund të rezikojnë, të regonë se sa ka pas dëshirë në gjithë të cëptë fusë, ekipi me luftu nështë edhe për një kore, nështë edhe për një rivanje nësore. Ndërko, Paula, kishtë edhe një lojtar të 12 zaznia në të takimi, ishte e fjalla për ultrasit që ishin të shumët, kras me pikatore ishin dhe ekipi korçarë. Qikoj momentin në këtë stadium, ultrasit, me këtë janë vajzat korçare që bërin tifa për Vllaznin, po fitoj lojtari 12 ultrasit dhe Vllaznia mori pikët. Ndërko, qikojmë tani me vëmëndje Zmijani, Armando Cungun, gjatë gjithë i takimin e kemi vëzhguar dhe kemi nxjerrë, ky është momenti i parë, sa ka filluar takimi, komunikon me Krymin, momenti i dytë, gjithnjë i shqetësuar, si çdo trajner në botë, fillon jep ullëzimet. Sigurisht, e tani ullëzimet, mështë edhe eksperiencën që e ka mërë, nuk e ka... Diçka nuk shkon të loja në këtë moment? Ja, unë kisha thonë që me fjanë, ka gjithmonë sërgjërime. Edhe sigurisht, ekipi është gjëri,
duhen sugjerim me vazhdimisht. Që Armando hin shumë bukur në përqaset që duhet për me hi dhe si duhet për me thonë. Su nga një herë i kisha fillon se... Tu është një vrik kur pretendonte për një 11 metrës që nuk e dhanë, ose ai fauli ditmar? Kja është egoja e një trajnerit. Mendoj që kjo është temperamenti Armandos, kjo është karakteristikë e tij. Seriozitetin punë edhe në gjatë ndeshjes. Prandaj ne duket ndoshta i revoltuar, por është pjesë e karakterit të tij, seriozitetin që ai shpreh. Dhe mënyra si e motivon ekipin është pjesë e karakterit të tij. Prandaj nuk mendoj që ka ndonjë gjë për me diskutuar në këtë pjesë, sepse puna e një trajneri në fund-fundit matet me rezultatin. Armando është trajneri i dytë më i mirë, tu pas parasysh se është fituesi kupës. Fuqi, nërsa Mireli është trajneri më i mirë aktualisht, është kampion edicionit kaluar. Është një provim që unë më them në këto dy përplasje, Armando ka fituar edhe si trajner në këtë takim, pastaj ka punë për të bërë dhe ai e shikon të shkëputit një nga fundi, nga mbijetesa, Mark, për të kaluar pastaj për të arritur Laçin e ti, se dhe Laçi ka qenë pjesë Armandos, La Laçi dhe Mori Vlaznin. Vlera trajnerit është e pa mohushme, sepse është personi i cili normalisht nuk ka pasur ose nuk punon në butona Armando. Ai ka fut një frym të re në ekip, ka fut dëshirën për lojë, kërkesë llogarie të jashtëzakonshme dhe ka bën që lojtarët bëjnë maksimumin e vet. Se edhe me dashme ndryshuar s'ka pas kohë me ndryshu. Por puna e tamam në Armando s'ka mu pa sezonin tjetër, se për ky sezon pothuajse është i marrë. Është një sezon i të cilin Vllaznia nuk ka pretendime. Është një sezon ku për fatin ton keq bën fjalë për mjetes. Megjithatë, unë quaj që Armando Cuma është një bonus i madh që ka Vllaznia, sepse është një trajner me shumë eksperiencë dhe ka treguar përmes rezultateve, nuk është për atë trajnerave që thotë do të bëj, por ai thotë kam bë, edhe shumë e rëndësishme. Sikurse nga ana tjetër ekipi i Skënderbeut ka shumë probleme trajneri. Trajneri më çfarë shofon, më çfarë kuptojon. Trajneri është, lojtarët janë velur me këtë trajner. Edhe mas nesjes unë pata rastin edhe me presidentin e Korçë, edhe pikërisht edhe ai këtë mendim kishte që trajneri i kanë marrë vort. Se si kanë marrë reaguar shumë aty, por realiteti ky është, për mendimin tim Korça në mënyrë më absolute punën e parë do të bëjnë në shojën trajnerin. Alban. Më shkëso nga që tha profesori, por atë që e ka ndihmuar Armandon për mua është edhe ndryshimi që ka ndodhur. Dhe përsëri për këtë stafit, mënyrën e organizimit të që ka bërë kryetari i bashkisë, ata ndryshime të vogla, gjysmake apo mund të quajnë të plota, e din personat që janë atje, por për mua ka ndikuar sepse shoh që ka dorë të lirë Armando. Nuk e komandon kush. Din se çfarë kërkon. E din që ka pastërti, nuk ka mrapa shpinët njerëz të cilët mund të sulmojnë, janë faktor që ndikon shumë kur një trajner dhe me marrë rezultate. Unë kam kënë gjithmonë partizani këtyne, nuk mund është më bëjë trajner kur të komandën dikush, ose dhe ti është vegjel e dikujt, vetëm dhe të shkash atje për reklam, dhe të punash një muj, dy muj dhe dhe t'ikshë. Armando ka zgjellë shumë mirë, është merit normalisht edhe kryetarës e cilë e kodosht me nërhy, me nërshu diçka. Inshallah rezultan për mirë dhe ashtu si shifën gjanët, më shpesej që të shkojnë mirë, bile shpesej shumë, sepse Vllaznia është edhe me Durrësin, më mendoj që do të marrin pikë, sepse me këtë lojë që kam pa, unë kam arrit me pa dhe ndeshën e flamurtari Durrësi, unë e shof Vllaznin një ekip i cili është shumë i fështirë për të mundur. Zmian për të që tha Marku, u shëngopur Korça me Mireli Osën dhe i duhet a hapi rrugën. Sigurisht që ka pasur edhe Ravali mas u ka bosha me Dombos, me si ka pasur Demboskin. Duhet të them që ka dorë kampion ja mas u ka bosha janë 2 ose 3 herë rresht dhe e kanë hek. Sigurisht që është ngop. Nuk mund të them që është ngop për me ndryshu diçka në lojë. Ndoshta mund të jetë kjo. Por unë them që është trajneri më suksesshëm dhe sot çdo gjë është rezultati. Rezultatin ky trajner e ka pas. Dhe ajo është të shija e presidentit, më thënë, nuk është ajo që si, sepse ne duhet t'ja dimë edhe Mireli që ka dalë 5 herë kampion. Duhet t'ja dinë ai. Po pra, duhet të thonë që ka pas financën, sporti ky është sporti kontingentin. Për modelin e ambientit shqiptar është pak i çuditshëm. Shumë menaxhimi që i ka bën.
Nuk ka shkret e lehtë. Nuk e mai i cili mund t'jep mendime tepër të sakta, por për mua Ike Berisha është një lojtar i jashtëzakonshëm. Një nga lojtarët ku çdo aksion. Lojtar i cili krijohet hapsinat, jo vetëm edhe për Sulmuesit, por pash edhe Salihin. Nuk e shikoja. Dhe sepse Salih është një ata lojtarë që po sponunën krat, nuk mundet për me rënë sy. Shumë pak topa. Nuk ishte lojtar i cili merrshin përsipër te Korça, kishim një shkam po një avash, tepër avash. Cu krymi, bërdula, e dominoshin totalisht. Dhe për mu ka hup shumë Korçë, sepse janë dy neshe, nuk është një neshe që ka bërë Korçë adopt, janë dy neshe që ka bërë mena javet në Vllaznin, që është e njëta loj. Pra ka një avashlek, nuk kryen në shpecin, sën, është e ledzushme në loj. Gja që për mu është te për e fështirë për me arrit me gjithë një litar si Berisha. Dhe për të mbyllur komentin, analizën e këti takimi, që këjmë, Problemin statistikore në fund të takimit me dhëna teknike, e cilë do t'i komitoj me Zmijanin, kartonat verë 2-1 për Vllaznin, goditje këndi 4-2 për Skënderbeun, karton të kuqe asnjë, goditje dënimi 12-14 për Vllaznin, dhe këtu është fitus, shtylla 1-0 për Skënderbeun, ishte i momenti i radhasit, pritje është 2-1 për Vllaznin, Mbajtja e topit 44, Shkodranët 56, Korçarët, goditje jashtë 3, Korça, goditje në port 2-2. Kjo janë të dhëna statistikore që nuk janë gjithçka, janë vetëm thjesht për statistikë, për të parë më tepër i duan trajnerit, se mund të bësh 40 goditje dhe bën vetëm një gol Vllaznia dhe fitohet 3 pikë qismi. Unë tham që jashtë shumë pozitive për Vllaznin, duke pas parasysh kualitetin. Sepse nështë në adinë me i fjallë Barcelona ose Reali ku ullet me një ekip të dopë dhe ka superioritetin nga ana territoriale, nga ana majtja topit, nga ana takimeve, nga ana të gjithave. Dhe kjo po thuj se janë aty me i fjallë. Kjo është aja pozitivja e Armandës me i fjallë që edhe ka qarkullu topin, edhe ka mrojt shumë mirë, por edhe ka ba golin. Si duhet thamë që a i sulmi i famë shumë që ne jeni me i fije të vakët në sulmë, e realizoja që duhet me realizu, kjena në busjeshin e. Kje ishte aja e bukra e Armandës që i lanë fush. Sa e njefti markë në Shkodër, Armando është mënyrës se si organizon lojën, sepse pa këta futbolist ishin kontingenti Vllaznis, kjo me Zmijani, me Grimën, por mënyrës se si organizon lojën, kam parasysh dhe në Kukës, kam parasysh dhe në Laqë, tani me Shkodrën, është pak stidisi i veçantë. Armando e ka modelin e vetë, dhe jo rrasisht është në të njerët më të mjë që ka Shqipëria. Edhe unë thëmë e bindit plotë që Vllaznia, gjdo specialist, gjdo lojë sportit, si parantez, edhe zotin që janë këto, janë bindën, mendoj në atë që po themon, që skuadra të shife qysh minutët e para, si zinë të shkojnë, si të esin këtë neshe. Sepse shife dëshirë për lojë, e cila mu plëtson shumë defektin qofë se i ka. Armando këtë ka hek, ka fut dëshirën për lojë. Është ma suksesi i ti, është dëshira që i ka futë të litarë për lojë, sepse lëvizit teknike, taktike, se po s'pa të dëshirë për lojë këta janë kretë tjerë. Unë përshifë që Skënderbeun, Skënderbeun, mos pjesë parë, kur dojnë sportistë, atër kishin me një pikë djerës në ftyrë. Kurse litarë të tosh ishin... Me shumë vënesë shkojnë të klitarë të Sulmues të Vllaznisë. Unë shifë që... Janë tre litarë të korë, se shkojnë te për Unë shifë që pretendon të probleme gjumës huj, këtë malazezin. Flitë gjithë neshin për titë, orientohet e shokët e vetë. Ky qëndërmërëci, ishte ky Antonio Marko, i pa nga pushëm, ka bërë disa nërhimi. Vrapi. Edhe gjitha janë ta pasyur e dëshirës për lojë. Ashtë një sukses e Armandos kjo ashtë. Albano, ka thënë një deklarat Armando që do të diskutoj edhe me Ditmirën dhe me Zmijanin. Pikërisht nuk pranoj telefonata, nuk pranoj ndërryre, për mund dhe pak. Unë e thashe dhe parë atë kur fola, mënyrën që ka zgjedhur Armando, bashkëpunim thash edhe herë me organizimin e ri që ja bë, i kanë lënë dorë të lirë, është mendimi i tij, forma e tij e punës.
Dhe në mesh ne nuk kena pse gjykojmë. Duhet ta lëmë një trajner qet me atë formë pune që ka. Nuk mundena me ndërhyj, as mundena me dhënë mendime, pavarësisht se mendimi im është personal, me vetjak, por nuk është sa është i sakt. Për të vlerësu se si e mendon ai. Përderisa ka rezultat, përderisa ka një atfym grupit, përderisa lojtarët besojnë tek ai, përderisa klubi beson tek ai, nuk kena pse gjykojmë. Pra është fjale e grupit ditmer? Pra në qëse bën grup, bën skuadër? Në shumicin e rasteve, eksperienca ka tregu që aja është baza. Ne diskutume për Skënderbeun pak ma parë dhe për rezultatet e mire që ka pas, qof në rrënë në komtare, qof në rrënë në komtare. Bazën e kishte përkesh të formimi një grupit mirë, lojtar me eksperiencë, donatar cilët ishin korrekt gjatë gjithë vitit, dhe rezultatet nuk mungonin. Për një periudhë kohore relativisht gjatë, që pesë kampionate rresht nuk i ka arrit asnjëherë asnjë skuadër jona. Por ajo që bën përshtypje në klubet tona është forma e organizimit. Edhe sikurse e morëm për mirë për shembull Skënderbeun, duhet më marr ndoshta edhe për keq në rastin tjetër. UEFA dhe FIFA i mshajnë shumë faktit që nuk duhet më pas më skuadra one man club, që do të thotë e organizume presidenti edhe stafi teknik. Duhet më pas një board. Çdo gjë duhet të kalojë nëpërmjet atij bordit, një zyrë marketingut, një organizim shumë herë më të mirë se sa kemi ne. Ne funksionojmë në mënyrë krejt shkurt, presidenti, stafi teknik. Duhet patjetër më pas edhe një formë tjetër organizimit, një formë ku diskutohen mendimet edhe vazhdimësia e një skuadre, mbi bazën e cilave do të realizohen objektivat ose do të vendosen objektivat e ri. Zmian e thon ndryshe, do thotë që nga Skënderbeu ka 2-3 korçar, gjithë janë të huaj, kështu edhe skuadra e Kuksit. Kren ndryshën do të Vllaznia, kur qytetërisht nuk e di pse në fillim të sezonit u morën shumë të huaj dhe Armando Cungu po thoi se i largoi shumicën nga këta të huaj dhe bazohet te Shkodrana. Nuk dhanën atë që duhet me prit për tyne. Sigurisht që çdo gjë matet me rezultat. Po diskutim që unë kam thënë edhe prap insistoj që ai që vjen këtu i jashtëmi duhet me kenë shumë më mirë se sa i Vllaznis. Shumë më mirë. Dhe kur janë në një nivel dhe është shumë pak më i mirë se sa i Vllaznis, kam frikë se jina të dështum. Dhe gjithmonë na keni ardhur me një video ose me një CD me kjo është shumë i mirë, ka bë gola atje, ka bë gola këtu. Dhe kur vin këtu, janë 3 muaj pas stërvitje, janë 4 muaj pas stërvitje dhe kur shohim në fush, ato më zor vrapoj. Atje deri kur do ta marrin veten këta në ekip parë shifet aktualiteti, na donë rezultat. Duke filluar me Marko dhe me të tjerët, a mendon që mund të ndryshojë rregulloria deri tani lejohen 4 të huaj? Bile ai Drizi i flamurtarit kërkon shtimin e të huajve që do thotë të ngrihet steka për talentet që kanë në Shqipëri. Problemi i të huajve është çështë diskutimi e numrit të huajve, por edhe në qoftë se shtohet numri, domethënë që i shkon më tepër se ç'është drejt merkatës, si më thënë, komercializimit të futbollit. Por, për mendimin tim, klubi i Vllaznia ka bonuse që asnjë klub tjetër nuk ka. Ka trajnerë shumë të mirë, që është shumë rëndësishme, që i vinë nga eksperienca sportive e tjerë tjerë. Ka shumë fëmijë që stërvitin, mund të ketë 2-3 fëmijë në Shkodër. Edhe e ka, si më thënë, fabrikën e ka. Unë mendoj që me një politikë të ndryshme të klubit, unë mendoj që shumë shpejt, në qovë si do të ketë një fokusim drejt akademisë dhe ekipeve tjera, banë me shqit, vetë Shkoda mund shesin. Me shqit dhe më thanë, me shqit lojtarë dhe më thanë që me bje tjerë edhe më atë mirë. Por them që duhet bordi i klubit, bashkë me specialistët, drejtorinë për katë, se duhet të ashohin ekipin e Vllaznis, jo si kur se është pa drejt, ashti me short term. Unë them që duhet më pa me afat gjatë, me long term. Sepse Shkoda i ka gjitha resurset, njërë të veçantë futbolli, për të jetës më për para. Unë nuk marë përsi për me folë për parazotimit që janë këtu, se këtë janë specialiste, po në vjetë të rashtë, thëmë që Shkoda ka shumë mundësi që ti përshtatet dhe ti rezistojnë të gjitha skemave që mund të përdojnë. Volumë ki punë regulores që duhet të zbatohet pasaj nga gjitha klubet, të zvoklohet numri të huajve dhe të rritën talentet shqiptare, apo të bëjmë kampionat për kampionat, të marim të gjithë të huaj dhe mos ketë Vlora Vlonjat, mos ketë Vllaznia Shkodran. Një intervjis për lexoja sot, një thanje Krojfit Mall,
ku dhe doja thoten që në futbol mos ekziston të këto presidentat e fuqishëm dhe klubet të varëshin vetëm të akademit. Njifet për filozofin e ti, të këtërit për filozofin e Lojës, e ka zhvillu, më nëjë se është arkitekti i Lojës bukur, dhe ai mënyrën se si e ka logjiku për mua shpreja ma bukur se si duhet veprojnë. Kjo nuk do të thotë që vetëm akademia mund të na çojë në piedestal. Yeah. Absolutisht jo. Normalisht janë të strukturat, si shtë dhe profesori, po duhet t'jen gjithmonë afatgjate. Jubit? Atëherë, kjo është një çështje besoj që kërkon shumë diskutim edhe nuk mundet më vënos mërna një emisionit ose mërna një ditet. Po është e që thotë profesor Marku, ne i kërkojmë gjanat shumë shpejt edhe shumë shkurt. Afrohet një president i fuqishëm, mërna një kampionat i dënë medal kampion. Shumë mirë, i ka mundësit financiare, por nuk duhet me funksionu kështu futbolli. Futbolli duhet me ka një shtrim në kohë. Pse? Por nëllë i një fenomen. Ma përpara, nëllë i një fenomen i tilë. Këto letarë cilësor, duke qenë se ne kishim 4-5 presidenta që doshin medal kampion dhe mundësit financiare kishin, nëllë i si të rritet pazari edhe ata kualitete, që, pa kualitete që ishin këtu, të shpërndashin në për se cili në ekipin e vetë të merte nga një letarë, gjatë që të ullë të rendimentin në ekipet tjera dhe asë një ekip nuk ishte superior kashi tjetërit. Pra na i nëllë që ushtu numri letarëve të huj. Por, kjo në solë i efekt negativ, sepse u solën shumë lojtarë pa kriterë dhe që ishin pa vlefshëm, që u detyruanin këto presidenta prep në janar, u detyruanin me larguar me ri ban ekipet e tyre, edhe asnjëni ndoshta nga ato nuk arriti me mrit rezultatin që dëshironte. Por, mendoj që nuk duhet më leju ardhja e të hujve pa kriterë, sepse ne besoj edhe pak do të jemi në gjendje alarmi, ndoshta mas kampionatit evropian në Francë, vendi jonë do të jetë në gjendje alarmi për kombëtarin e futbollit. Nëse miratohet prezenca e Kosovës në evenimente ndërkombëtare, mendoj që atëherë do të vendosim futbollin tonë në shina krejt tjera dhe do të gjerrin detyra dhe përgjegjësi shumë më të mëdha se sa ka pas deri sot. Me këtë fjalizëm jam se po diskutohet shumë dhe ne do të kemi emisione speciale. Ndoshta mund të jetë për më mirë se ne kemi lutis më janë kur luja nuk lunda si kosovarte formacioni kombëtares. Ai Jubica thot alarm mund të jetë më keq, s'vjen? Piro, ku e kena këtë buxhet që na duhet me pas më tepër të jashtëm se sa vendet? Kush jina na? Ku e ke financën? Janë vetëm dy presidenta maksimumi me fjalë që investojnë. Të tjerët me fjalë janë si fluska. Unë kuptoj me si ka mundësi me fjalë, sepse na duhet me shit më tepër se sa me blej. Dhe na mundësit janë shumë të pakta se punojmë shumë keq me bazën. Mos fillojmë edhe herë se sa ekipe bajnë fush, e si ka me bë 13-ta, e si ka me bë 11-ta, sepse edhe unë tek liga amatore ka filluar më bë një drejtori në Federatën Shqiptare të Futbollit që i çaj të gjithë ekipeve amatore i çaj një mesazh që të mbini për masat se ku bani stërvitje. Që nda me pa, ai dhe bjatë me fjarë, pëse s'ec futbolit? Sepse, 7 mëjta, ban kalqeto, 5 mëjta, ban kalqeto, 3 mëjta, ban një qerek fushet, 1 mëjta, s'ban teknik, ban vetëm loj. Me fjarë këta, janë nështë të fshat në vese normal që një aja është kapacitetit. Po s'ka mundësi për me kënë të vlasninja të akademinat kja. S'ka mundësi, s'ka shansë. Pra nëjmë në nuk kina kur shica, se për vetë faktin përnojmë shumë keqë. Po të shofim vlasnit, se e din tonë, bojnë 10 ekipe, mi kalkyl dhe më thuj, si ka mundësi me bojnë 10 ekipe prej 2 edhe dirë 6. Alban Volumi, kjo ndodhë dhe në shumë e ekipe tjera, por para të sa kohë, për shumë Valter Fusha, president, ishi me Gjodën, me këto tjirat, talentet u shqitën dhe sot janë nga më të mirë, të rasti i Vajushit, i Balës, e tjere tjera. Kjo ndodhë dhe tek Tirana, mos valë, ardhja e shumë të uajve e ka frenuar këtë gjë? Vllaznia është për të marrë shamë, të ndajten për këtë problem. Të Vllaznia shohim që lojtarët e akademisë po e majnë këtë ekip, që që po e shohim ne, po jepen minotash, po lozin të kë 21 vjeqarë, po arrin që edhe në përmjet menagjerave të arrin edhe të kontaktojnë me klubet e tjera të huja. Problemi shifet në komplet, në kompleksitetin e ti. Ashtë e vërtet e si thuti, jo si thuti, por në gjithdo specialist futbolit e shef problematiken. Ne nuk punojmë ashtu si shta jusen, nuk punojmë me një objektiv dhe normale që do të avujmë jashtë zakoni shumë. Ne po na marrin kombëtarin, po na marrin Kosovar, shkojmë në Zvicër, bajmë për zgjedhjet, marrim Zvicër, marrim Gjermani, thëjmë drejten e meritojnë, sepse kjo kombëtare që shkoj këtu në Francë, falë aty në shkoj, por
mos harrojmë diçka që është ajo që thotë ditëmarrë, në momentin që ti do të Kosova do të marrin pjesë në evente ndërkombëtare, ti do të kthehesh tek baza, por të kthehesh tek baza, baza është e shkatrurme, kështu që do ta vujmë shumë. Letë që në minutat e fundit të erdhëm në rubrikën e sot me sportive, pikërisht atë heqjen e tre pikëve i ka ndodhur Dinamos, është e dyta herë, po i ka ndodhur dhe Kastrioti, dhe mas tre pikëve, megjithëse Plori ka besim se do të rregulloj diçka, të paktën deri tani është dhënë zyrtare. Le të shikojmë si ndryshon në grupin A, në prag të javës së 14, Beslidhja del në vendin e parë Zmijan me 29, Korabi 28, Kastrioti zbret në vendin e tretë me 27. Për inercitë klasifikimit, Erzeni 22, Besa 18, 16 Iliria së bashku me Kamzën, Burreli 12, Ada Jon është e para fundit me 8 pikë. Mamurasi 3 pik. Ditëmarrë dhe diskutimi im është gjobitur nga UEFA, është aprovuar nga federata jonë, pikërisht për Dragolin, një futbolist që ka luajtur te Kruja para 5 vjetësh, ka ardhur edhe te kontingjenti i Vllaznisë, ka shkuar edhe te Kuksi, dhe kjo gjob është paguar, po thonë, me vonesë. Kjo në sjellë herën vëmendje. Kjo në sjellë herën vëmendje që përmendi Zoti Zmijani, që tha, nuk kene mundësini e për të administru dhe për të pagu këtë lojtarë të huj. Dhe një gabim i bëm para 4-5 vitesh, sjell dënimin pak rëndësi ka me vonesë ose jo, rëndësi ka që është fakt, edhe ata nuk bëjnë shaka me këtë datat. Kur vendoset një datë e caktume, duhet me kënë korrekt me pagesin. Që ose kujtoni, një të situatë paka shumë paracitë dhe Vllaznia në ditë të fundit dhjetorit, por fatmirësisht e menaxhuan shumë shpejt situatën, kapën situatën kohë dhe e kryen duke i rujt penalizimit. Qartë. Mark, penalizimin, kemi federat, kemi komisione, por nga njërë ta të uajt, preferojnë të bëjnë një gjyqë në FIFA dhe në UEFA dhe nga marrin legët. Jo, kjo problemi i FIFA-s dhe UEFA-s është janë organizma shumë serios, i cilit kanë marrë veshje edhe për djesë ati i antari tyre dhe më thanë që do t'i zbatas pik për pik ato regullë që i kanë ata. Mi po problemi për mu nuk qëndon as të FIFA, as të UEFA. Problemi qëndon të seriositeti dhe aftësia e njerëzve që punojnë në për klube, sepse kanë shumë mundësi që këta penalitete mos t'i marrin, si kur t'kjet njerëz që zbatojnë atë që i shkryvën, të menohen mirë kur në nëshkryvën kontratat, sepse ke me qinë manipulatorë sot, dhe lojtarë që nuk janë t'ilë, që i meritojnë atë kontrata, por i kanë në nëshkru. Në momentin që ti i kuptu që këta nuk janë, i kënë zjerë jashtë, po i kënë zjerë jashtë me gojë, jo me letra. Pa mund bëhet një bilancë brënda vitit për të parë dhe jo mas 4 vjetë është pyetja ime? Po sigurisht, sigurisht. Që është bërë kjo bilancë? Nuk është bërë, sepse nuk është vërsu. Se sikur si ti ishte vërsu, nuk do t'kishin nëllë të gjana. Një klub futbolit, jo Vllaznia, nuk po marrë Vllaznin. Një klub futbolit ndryshon brenda 6 muajve, e merr privat, e merr bashki, e merr prap privat, e merr prap bashki. Vjen një trajner, merr 12, merr një tjetër, merr 5, marr 4, 2 i hek, pra një çrregullim total. Dhe kushdo që vendoset administrator, normalisht që e ka problem, të cilin ai nuk mund ta zgjidhin. Nuk mund ta zgjidhin sepse shkojnë borxh mas borxhit. Dhe do të apsojnë vetëm atij që do të mesin rrallë, i cili ka fatin e keq për të ndodhur kjo problem. Ashtu siç ka ndodhur Krys, ashtu siç ka ndodhur Vlonc, edhe Vllaznia. Edhe Vlora i paguaj ato lekë, por i paguaj pak me vonesë, jo në 3 pikë. Veç kur tani mas i vjetit, mas 2 vjetësh për punën e 3 pikëshave, se për këtë vit e kena kryer. Mirsada dhe Paula, ndodhen kjo në futbollin e femrave, lojtarët që vijnë nga jashtë, që paguhen, nuk paguhen i kanë 3 pikët. Ka raste tek Vllaznia po. Ka, ja për jashtë, po ka në ardhë, ka rastë. Mendoj që jo, nuk është se kena rritë dirin atë pikën sa lojtarët me ardhë dhe me kërku lekë, nuk e di, por të futboj femna nuk është se ekzistan shumë me pagesa. Si ishtë është me lujtë për qef, mu aktivizuni dhe me shprej talentin, si i thënë, kujti pëlqen futboli, pasionin, që ka dhe... Mirë, sa ty që thotë Paula, aty vajzat vinë pa lek fare, vetë me fletë lavdrimi vinë, apo kur vinë... Êshtë të vërtet. Unë që jam pjesë dhe duhet, edhe Paula që është pjesë... Ka shumë ekipe, nuk ka se janë... Po, shumë ekipe nuk paguhen, faktikisht. Nuk paguhen. Por në qëse ti kalon të Jubani ose të Vllaznia, nuk kaloni me kontrat edhe me një rogë, me i...
Po të kaloj. Po. Po të kaloj te vllaznia, mund të them që mund të kaloj me një pag. Zmian kalojmë te futbolli i sallës. Po flitet ka një zhvillim si është gjendja e këtij futbolli të sallës. Ku zakonisht luajnë ata që e lën futbolli nganjëherë. Patjetër. Them që pothuajse ka kriju në pothuajse në 3-4 rajone, është kriju mini futbolli, dhe them që do ta bëj shumë shpejt edhe unë. Por pa diskutim ka disa rregulla, sepse ato që luajnë për çif, nga një herë rregullat i kanë të vështira për mi akseptu, sepse janë disa gjëra që ne do të fusim në sistem, si 13 vjeçarin, si 11 vjeçarin, do të fusim edhe 40 vjeçarin ose 50 vjeçarin, sepse është çdo gjë në sistem. Dhe them që duhet bëhet shumë shpejt, shpresoj me fjalë që nga ana financiare nuk i kemi të gjithë resurset për të futë. Gjithatë, shpresoj që sepse janë shumë të angazhuar, janë shumë dashamirësa për ta bënë këtë, dhe unë jam i gatshëm ndoshta për t'i ndihmuar për ta bënë këtë. Megjithatë, shpresoj që ndoshta këtë shtunë do të fillojë. Dhe le të filloj me fjalinë në fundit për t'ju thënë natën e mirë pikërisht me Mark Kroqin. Çfarë pret klubi Shumë Sport ose Vllaznia për 2016-ën? Normalisht ne na përpara aprovimit të buxhetit, ku ne me shumë modesti kemi kërkuar sa mund të na jepet. Shpresojmë që ata që kena kërku ne të jepen të mirat tonë nga bashkia. Kryesisht kërkesat tonë janë në trajtime dhe shumore, pra direkt të gjepi i sportistave, edhe jo të gjithë sportistave, po kryesisht të sportistat elitare, të sportet elitare, sepse filozofia klubit kja është të vlerësohen ekipet elitare, sportistat elitare, dhe të kenë diferenca me edhe mërëna përmëna klubit, por edhe mërëna përmëna ekipit. Sikurse në kompletimin e pallatit të sportit kanë ngel dy banjo pa u rregulluar, do ta kompletohet dhe do të bëhet një pallat sporti supermodel. Edhe kjo kërkesë është nuk është se kërkohen shumë lek, nëse ndonjë për kthim me shifra bëhet fjalë për 50 milionë lekë vjetra. Sikurse nga ana tjetër, sikur t'ja hekun futbolli 100 milionë lekë, ne unë garantoj bashkinë që... Nuk ndërrujet aty, është sinjali kuq, nuk ndërrujet aty. Po përse ndërhyrë se në demokrasia... Zonë e militarizuar, futbolin lërë. Po t'ja hekon se ne ndalim 4 ekipe kampion. Edhe po e publikisht deklaratën. Po. 4 ekipe kampion, 100 milion lekë më tepër. Edhe pallati sportit, çdo që thonë dile plot. Për kuriozitet, në qoftë se do aprovohet që të bëjnë takime ndërkombëtare, të gjitha lekët që dërgojnë nga bileta do t'i merrni ju? Apo federata? Bëhet marrëveshje që të bëhet me federatën. Faleminderit Mark Kroqi që ishte sot në Star Sport. Faleminderit e kënaqësi. Paul Jaku, shikoni që të ketë më tepër rivalitet të futbollit femrave? Shpresojmë, po shohim që futbolli femrave ashtu ecë shumë me vështirësi, kështu që shpresojmë që kjo situatë ndryshojnë. Faleminderit Paula që ishte sot në Star Sport. Dietmar Jubica pa përplasje e interesi, nëse për shembull ty të arrinte të arbitrosh një takim Vllaznia me një tjetër arbitër i Federatës Shqiptare të Futbollit. Pse është ky legalizim? Jo ti që nuk të lejohet tani, po pyetim ka një qëllim tjetër, po edhe ai nga Lezhë, edhe ai nga Epuka thuhet do të jetë arbitër nga Gjirokastra që të arbitrojë Shkodër. Pse ky koncept? Do në vitin mirë që këtë diskutim të diskutohet të bëte në studiot e Tiranë, se të mos ishte lokalist. Jo, studion të gjohet. Zërë se e në studion e që pa në shikojnë të gjithë. Për një ju pytjes. Tem drejtën, ishë kryetari kolegjumit tonë e ka ngrit disa herë në gjitha mlelit e edhe në Asamblejnë e Federatës e ka ngrit një problem tjil, që arbitrat e Tiranës nuk duhet të arbitrojnë neshjet ekipeve të qyteteve tëne. Por, si duket, ata justifikohen me faktin që arbitrat në rrethe nuk kanë pas cilësin e duhun, gjatë që nuk është e vërtet me nëjun, sepse në që se sot kena Jeminin e Pashaj nga Tirana që janë arbitrat FIFA-s, kena Jorgjin nga Elbasani që është godxan nivel të mirë, pse për 2-3 vite mund kemi një Jemin, një Pashaj nga qytetet tjera, e jo nga Tirana. Pra nej, në që se do të kërëhet kjo mundësi, arbitrave të qyteteve tjera me përjashtim Tiranës, mendoj që do të arrisin dhe ata rezultatin dhe mund t'i kalojnë arbitrat e Tiranës. Ditmar, faleminderit që ishe sot me ne, do flasim vazhdim për t'ja mbushur mendjen e Tiranës që të bëhet kjo që thoni ju. Faleminderit që ishe në Star Sport sot. Albert Volumi, çfarë do të duhet ndryshoj më akoma te Vllaznia nga grup moshat dhe mos jetë vetëm një rezultat i çastit? Dhe të në drejten, thashe dhe jertë akademia,
shifën rezultatet tek ekipi i parë, por duhet ndryshojnë, normalisht duhet ndryshojnë koncepti i drejtimit. Nuk duhet ketë më ardhje politike, nuk duhet ketë futje të prindve të cilët mund të jenë biznesmena. Më tepër duhet ketë blerje apo shitje? Duhet ketë pastërti, duhet ketë të jepet atij që e meriton. Ajo është kryesorja ku njerëzit besojnë te sistemi. Kjo është edhe unë që besojnë te sistemi. Prandaj janë edhe ato futjet dhe ato njerëz që edhe arma ndërcon nuk ka faj që i vjen telefonit, sepse unë kush besojnë sistem është normale që unë do të marrë në telefon. Faleminderit Alban. Faleminderit Alban Vallumi që ishte sot në Star Sport. Mirsada Skutina, prek një telefonat nga kombëtarja për të shkuar? Sigurisht. E pret. Po. Do uroj këtë vit sa më shpejt. Faleminderit që ishte sot. Faleminderit. Jusen Zmiani, fjali e fundit me ty, me gjithë se nga mbrojtës, dhe ata ty po të korrigjojnë, do shta cungu të ka parë, edhe ky arbitri dhe Antonio Marku, që edhe një mbrojtës mund të shënoj, si që ke shënuar ti Republikës Federale Gjermane në stadiumin kombëtar Qemal Stafa. Vllaznia do eci? Kam besim. Kombëtari? Vështirë, janë tre ekipe që e kalojmë grupin? Më të pa, po të vështirë grupin. Jo, me Zvicrën, me Zvicrën në grupin tonë në Francë, kombëtari? Sigurisht janë më të mirë se sa na, niveli është më i mirë se sa na, por futbolli na kena pa që është enigmatik, na kena rrah Portugalin më rreth Portugali, kështu që çdo gjë është e hapur në futboll. Ndërkohë ke marr biletën për në Francë? Patjetër. E ke marr apo do të është prenotuar biletë? Është prenotuar. Vendin e di ku do jesh? Falenderoj, shkosh shnosh dhe ardhë shnosh. Atere, teleshikus i nderuar i Stat Sport, erdhën në minutën e fundit të rubrikës tonë të sotme. Falenderoj Mark Kroqin, Paulo Jakun, Ditmar Jubicën, Jusen Zmijanin, Mirsada Skutinën, Alban Vëllumin. Ndërkohë një përshëndetje edhe nga Niko Sumi, drejt për drejt nga Radio Televizioni Kosovës, njëkohësisht edhe nga grupi teknik nga Arturi dhe Marviksi, nga Arlindi, njëkohësisht Fatjon Kraja për gjejës në studio dhe transmitimit dhe në pultin e studios qëndrore Marvin Maka dhe Gjok Vecaj. Nesër mund të shikoni rritransmitim në orën 13 e deri nesër natën e mirë.